Përshëndetje, sot do t'i përgatisim një akullore në shtëpi, me fruta të stinës. Si që shikoni, në tavolinën tonë kemi lule shtrydhe, banane, manafera dhe një tas me plur proteinash vegetariane. Frutat më pari kemi vënë në ngrirje që përbërja akullores të jetë sa më homogjene. Si fillim, do të hedhim në blender lule shtrydhe të ngrira. Pastaj do të shtojmë manaferat, gjithashtu edhe këto i kemi ftohur, i kemi vënë në ngrirje më parë. Dhe pas tyre bananet, dy bananet të prera në copa dhe të ngrira dhe bananet. Në fund do të shtojmë plurin e proteinave. Nëse kjo video do t'ju pëlqejë, ju ftojmë të na bëni like dhe subscribe në kanalin tonë në YouTube. Vazhdojmë i bluajmë të gjitha mirë në blenderin tonë. Çdo gjë duhet të jetë sa më homogjene, pra përbërje duhet të jetë bluar mirë dhe të jetë homogjene. Ja, pra akullorën e kemi gati. Çdo gjë është perfekte. Akullorja jonë me banane, lule shtrydhe e manafera është gati. Përbërja saj është shumë e shijshme. Si për mund të zbukuroni si pas dëshirës. Kjo akullore mund të shijohet shumë mirë edhe nga fëmijët. Juftojmë të na ndiqni gjithmonë në kanalin tonë në YouTube dhe mos harroni të na bëni subscribe për video të tjera.